bashëri të shpërndara, okay. jo më një herësh. Për ligjin e gardës, foli avokati, ka një qartësi? Për ligjin e gardës, zoti avokat, atëherë si jurist, zoti avokat e gjykon më mirë se sa unë, a mund të qëllonte garda në momentin që nuk rezikoje, pra nuk ishte asnjë lloj rreziku garda aty, njerëzit ishin duke u larguar, pra çfarë kishin bërë, kishin bërë më përpar, dhe po të ishte për të goditur garda, mund të kishe goditur kur bërja të provokacionin me atë Mercedesin 240 rreth orës 14:20 që u sulmua kryeministria, u godit porta ministrisë të ushqye porta, pra me një Mercedes. Ky ishte një provokacion sepse nuk ishin gardistat, nuk ishin protestuesit. Atë e ka bër garda dhe policia vet, domethënë për të pasur një lloj makinacioni, për të gjetur një lloj mënyre. Po gjithsesi ata nuk reaguan në këtë lloj forme. Ju thoni që Mercedesi i famshëm. Më fal. Se është detaj interesant që po kjo ka dalë në media disa herë. Që ishte provokacion, ajo ishte, nuk ishte pjesë e protestuesve. Është verifikuar dhe pronari i Mercedesit, gjithë tjerët u verifikuan dhe nuk pati as hetim as gjë për të. Nëse gjithsesi mos dalim nga tema, do thoja që ky ishte një moment që mund të qellohej dhe momenti i dytë që mund të qellohej është kur një pjesë e protestuesve hyn brenda rrethimit të kryeministrisë, u ngjitën në gardhin rrethues, pra në kandidat rrethuese nga pjesa e brendshme dhe dogjën ato palmat dekorative dhe ato lulet dekorative. Pra, ky është i dyti moment ku mund të qellohej. Pas ku mund të interpretohet nëse mund të qellohej apo jo. Nga garda të paktën, policia është tjetër. Me policinë protestuesit janë përleshur duke filluar që nga ora 13 dhe derisa ka mbaruar rreth orës 16:05-6 minuta, pra që është ai sulmi i fundit kur dogjën furgonat Iveco. Policia ka qenë gjithkohon në presion, gjithkohon duke përplasur, gjithkohon duke urrahur, gjithkohon duke u goditur, pra në të gjitha mënyrat. Pra policia ka qenë e sulmuar deri në ato momente, kurse garda as një herë. Okay. Avokat, përmendit dy momente fatosi ku mund të konsideroj përdorimi armës, por jo momenti kur ndodhi. Jo, unë e kam ndjek shumë rigorizuar atë çështjen e incidentit dhe jo pa qenë imshë nova vetëm pjesën nga ora 13 që përmendi zoti Mahmutaj deri në 16:10, pra që ka mbaruar protesta, kanë qenë vrasja e fundit mos qofsha gabimi Alex Nikës, me sa më kujtohet. Dhe në qoftë se Garda Republikës në bazë të ligjit nuk i cenohet jeta punonjësit gardës ose institucioni të cilin ai ruan, atëherë nuk ka të drejtë përdorimin e armës. Dhe në qoftë se në momentin kur personat protestues kanë qenë në moment e largimi dhe garda e qellon, atë është përgjegjësia e Gardës Republikës për përdorimin e armës ose edhe për personat që i është dhënë kjo armë, pasi ata janë personat përgjegjshëm dhe të trajnuar. Pra, doja të thoja këtë që gjithçka është të pjesa e largimit të protestuesve. Aty është ajo pikpyetja e madhe se si është e mundur që një punonjës i Gardës Republikës në momentet ku çdo qoftë në pushtet, s'ka rëndësi fare, në momentet që protestuesi largohet ose dhe qytetari, sepse mund të sulmohet kriminalistëria, mund të sulmohet nga 5 persona, mund të sulmohet nga 10 persona, qoftë me gurë, qoftë armatosur, pra s'është rëndësishme. Rëndësishme është përdorimi si në protestë, si në persona të veçantë. Dhe kjo është e pafalshme në momentin që protestuesit largohen dhe sulmi bie, pra në momentin që nuk ke sulm, atëherë përdorimi i armës është tej normave të lejueshme. Okay. Një, dhe është tej normave të mbrojtjes. Okay. Vetjake. Pra nuk rrezikohet as institucioni, as jeta e personit, as jeta e gardisit. Dhe e gjithë kjo zhurmë është bërë, besoj do të më mutë edhe, gjithë kjo zhurmë është bërë për shkak të goditjes në fund nga ana e gardës. Sepse, siç e tha edhe zoti Mahmutaj, policia e shtetit, duke qenë në vijën e parë, sepse ka qenë gjithmonë në vijën e parë, policia e shtetit, forcat e finëshës, pra kanë qenë në një breshëri, po themi, sulmi. Dhe nga ana e policisë nuk është përdorur asnjëherë armë, përveç se gjithmonë goditjen dhe tërheqjen, okay. Siç është edhe strategjia. Kurse kjo vrasja protestuesve në bulevard, në momente kur ti janë tërhequr që gjithë, kur largon, atëherë kjo është e pafalshme. Okej, okay, dhe i pyetja e fundit do të lutesha shkurtimisht për ju dhe për Fatosin,
do të jetë me rëndësi që drejtësia të japë një përgjigje përfundimtare, sepse është një debat që shoqëron gjatë skenën politike dhe të publike. U thashë që në gjaj se janarit është një vëzest politike shqiptare, tashme duhet të zbardhët dhe pa tjetër, por unë besoj që është besimi im dhe mendimi im që Garda Republikës në momentin e rastit e një janarit është keq përdor dhe është keq informuar ose keq komanduar nga drejtuesit e Gardës Republikës. Ky është mendimi im personal. Okay. Sepse anarshia e krijuar në Gardën Republikës dhe moskoordinimi kontrollues dhe komandues i Gardës Republike me oficerët e gardës, kjo është e pafalshme në një rast si është çështja e një sjanari. Tadros, fjala e fundit. Atëherë, unë, si që thash që nga fillimi, unë nuk jam optimist as pak për këtë çështje, duke pasur përvojën goxhatë gjatë si gazetar i sistemi gjyqësor në Shqipëri, e kam parasysh që çështje të tilla si 21 janari dhe çështje të tjera ku ka futur hundët politika në të dhe mbi të gjitha preket apo cënohet apo fut hundët familja Berisha, nuk ka për të zgjidhur ndonjëherë, nuk ka për të përfunduar ndonjëherë dhe nuk ka për të marrë ndonjëherë rrugë ligjore. Thjesht pingpongu do vazhdojë i tillë me hapat e vegjël, pra duke thënë tani po caktojmë prokurorinë speciale, SPAK-un, prokurorinë posaçme për ta hetuar, pastaj prokuroria e posaçme do thotë që mungojnë elementë të tjerë, nuk po e mbyllim hetimin, po i kërkojmë mendimin gjykatës, gjykata do t'i kërkojë mendimin gjykatë tjetër më sipër, gjykatë e lartë prapë, ndoshta kushtetuesia, ndoshta Strasburgu do kthehet prapë nga fillimi. E njëjta histori është dhe kjo çështje do bëj vetëm pingpong nëpër dyert të institucioneve. Pasi e them të fundit fare, nuk mungojnë provat për këtë çështje. Provat janë të gjitha në dosje. Janë të gjitha në dosje, mjafton me ato prova që janë të gjykohet, hetohet, dalin dhe fajtorët, dalin gjithçka, nuk ka nevojë më për prova shtesë. Ose thjesht të merren ato transmetimet live të televizioneve dhe shumë e thjesht, nuk ka nevojë as për të pyetur të tjerë, as për të shtuar të tjerë, as për të hallakatur me gjëra të tjera, sepse kurdo drejtësia niset nga një indicie e vogël dhe zbardh dhe sqaron çështje shumë të mëdha dhe kur nuk ka vullnet, nuk bën asnjë lloj gjëje. Provat, cili do lloj krimi qoftë, ai ishte krim ditën, në mesditës, në mes të Tiranës, përpara 10 ramirave syve të personave, përpara qindra kamerave të cilat e kanë filmuar dhe është krim tejet i zbardhur. Etj. Patot shumë faleminderit gjithëve ne. Faleminderit juve. Faleminderit avokat. Faleminderit juve. Mirëmiq, shkojmë në publicitet, kthehemi vetëm pas pak.